dhe Pako kanë mbetur nga konturimi një aleancë me Partinë Socialiste e Edi Ramës e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet të Shpëtimit Drizit, një marrëveshje bashkëqeverisëse që pritet të marrë jetë në fillim të vitit ardhshëm dhe që do ketë në bazë përpjekjet që çështja çame të shkojë drejt zgjidhjes. Burime brenda PDU dhe partisë më të madhe të mazhorancës, Partia Socialiste, bëjnë me dije për shqiptare.com se aleanca bashkëqeverisëse mes dy partive është një fakt mos e i kryer. Madje janë bllokuar dhe largimet të drejtuesve të PDU nga postet drejtuese që mbajnë në qeverisje, që nga koha qeverisjes me Partinë Demokratike, duke dhënë sinjale të qarta se do të shërbejnë dhe si bazë rreth së cilës do vërtitet koalicioni mes dy partive. Kështu qëndrimin e detyrë i drejtoreshës së Institutit të Sigurimeve Shoqërore, Vjollca Braho, tregon qartë se pavarësisht se Emajta ka ardhur në pushtet, që pas 23 qershorit nuk ka tentuar të lëvizë asnjë nga posti, duke mbajtur ndezur fort pishtarin e bashkëpunimit mes PS-s dhe PDU-s. Kalimi PDU në koalicion me PS do të sillte krijimin e një mazhorance me 90 vota bashkë me të gjithë aleatët, pa LSI-n, PS bashkë me PDU-n, PPDN-n dhe PKDSH-n do arrinte në 72 vota në kuvend, ndërsa opozita do të kurret në 50 mandate deputetësh. Kjo marrëveshje bashkëqeverisëse pritet të mos rezonojë me faktin se Partia Socialiste është në koalicion dhe me PPDN-n. Krijimi i aleancës PS-PDU përkon dhe me faktin se pikërisht në janar Rama do përfshi në qeverisje dhe aleatët të tjerë të mbetur, PDS-n e Milos, Partinë Socialdemokrate të Gjinushit, Kristian Demokratet e Frokut, Aleancën Popullore të Dojakës, Partinë Socialiste të Vërtet të Kocit dhe aleatë të tjerë, duke shpërndarë dhe postet e zëvendës ministrave apo të drejtorëve.